that I will support and defend the Constitution of the United States. Në pranin e presidentit Trump, gjukatësja Amy Coney Barrett bëri betimin si antare gjukatës më të lartë në vend. Ajo është një nga njënset më të mirat ligjit në vend dhe do të jetë një antare jërë zakonshme në gjukatën më të lartë të vendit tonë. Me një votim 52 me 48 të hënën, Senati konfirmoj gjukacen 28 vjeqare në në 7 fëmive dhe katolike devotshme për të plotësuar vëndin e mbetur bosh nga vdekja e gjukaces Ruth Bader Ginsburg muaj në kaluar. Të gjithë republikanët, përveç se një senatore e më shtetën zonjën beret, antarët e partisë presidentit e qëjtën atë një kandidate të kualifikuar. Sonte ne vendosim një grua me aftësi dhe temperament pashembult në gjukatën e lartë, duke edhur një hap tjetër historik drejt një gjyqësori që përmbush rolin e tij me përsosmëri. Por të gjithë demokratët u shprehën kundër saj, duke argumentuar se tani që votimi i hershëm për zgjedhjet presidenciale ka filluar, procesi për konfirmimin e zonjës Berat ishte shumë pranë ditës së zgjedhjeve. Shumica e Republikane, Senatit vendosit mos përfil vullnetin e njerëzve dhe të konfirmoj një emërim të përjetëshëm në gjykatën e lartë në mes të zjedheve presidenciale. Tani që kanë votuar më shumë se 60 milion Amerikanë. Le hyrë në histori që sonte, shumica republikane do të thyë një precedent 231 vjeqar dhe do të bëhet shumica e parë që konfirmon një antarët të gjukatës lartë ka që pranë zjedheve. Demokratët janë të shqetsuar se gjukatësja beret që menton një shumitës konservatore 6 me 3 në gjukatë. Rastet që mund të rezikon nga gjukatësja beret në gjukatën e lartë, mbulon një gam të gjërë qështjesht, qështjet të cilat së bashku prekin jetët e cindra miliona Amerikanve që nga kujdesi shëndetësor, të arsimi, mbrojtja e konsumatorit e dherit e këbarazia në martes. Por gjatë një procesi konfirmimi 4 ditor, zonja Beret u tha ligjvënësve se ajo nuk do të sillte një agent personale në vendimet gjyqësore, duke u vlerësuar nga antarët e lartë republikanë në Komisionin e Drejtësisë. For the reja konservatore amerikane të cilat janë projetës dhe përqafojnë besimin e tyre, tani do të kenë një zë që dëgjohet. Kjo është historike. Ky emërim është i veçantë, është një përparim për gratë reja konservatore për konservative young women. Gjukatësja beret do të dëgjoj pëthuaj se me një që është jetë rëndësishme, përfshin një sfid në i lishmërisë se një ligjit kujdeset shëndetësor të administratës Obama, që siguron mbulim shëndetësor për miliona Amerikanë, si dhe sfidat mundshme mbi numrin rekord të fletve të votimit të hedhura me post në zjedjet e këti viti.